Një urim të fundit për shqiptarët. Atë parë uroj të gjitha ta të cilët, me qënë se kemi dhe doktor Renato më aty, të gjitha ta të cilët të ndeshin probleme me shëndetin e tyre, që ta kalojnë sa më letë, dhe një urim të veçantë kam për të gjithë mjekët, infermierët që kanë muaj të tërë, që shërbejnë me sakrifica të jashtë zakonshme dhe që duhet ishin mbështetur edhe shumë më tepër për t'u lehtësuar dhe atyre këtë punë dhe këtë sakrificë, dhe që do të jenë në shërbim edhe natën e vitit të ri, pra larg familjes tyre dhe pranë atyre që kanë më shumë nevojë. Dhe së dyti, mbarësi për çdo familje shqiptare, për çdo vatër shqiptare, edhe për vendin tonë, le të jetë 2021-shi, viti i një ristarti të fuqishëm evropian të Shqipërisë. Zoti Meta, ju falenderoj. Dhe le të japim fund, me qënë se dëgjova diçka që dikush dëshiron të rritë spektator, le të japim fund asaj qasje son 30 vjeçare, që nga vjetoj në vjetë e duam Shqipërinë si gjithë Europa, dhe le të nisim me një qasje tjetër, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, duke qënë aktiv të gjithë dhe duke bashkëpunuar të gjithë. Zoti Meta, ju falenderoj dhe shpresoj shumë që në 30 vjeçarin e ri që vjen, Po, mos harroni, për spektator dhe kisha. Një shprehje të jashtëzakonshme të manifestimit 2 marsit të thënë nga zoti Ledio Bianku. Dakor. Një popull që fle në demokraci, zgjohet në diktaturë.